Më më gjasë përshëndetje për gjithë shikuesit nga unë ndikap gjiu, mirë se vini në transmitim të drejtë për drejtë në report televizion, mirë se vini më gjasë në sotëm në emisionin në shtybi ditës dhe ju. Do të kemë mundësi që të jemi së bashku, si që do më gjasë dhe në orë nëndë, edhe në më gjasë në kësajt premde, do të njime të tjitur të gazela dhe, dhe, dhe Gazella, për sotë, që farë shkruet pra në të përdit që kanë mbritur në redaksi, dhe do të komunikojmë se të E, ekipi ynë komptarë i futbolit e rriti një fitore spektakulare në fakt me i qekis me rezultatin 3-0 dhe jemi me, me njërën apo ndoshtë me dyja këmbët në Euro 2024 si pas gjitha për logaritjeve një edhe një pik në vërësit kombinimeve të ndeshive tira pra edhe një pik 2-3 e tre, e më shumë të dishin më mirë për mjafton një, një pik për të shkuar në Gjermani. A mund, a mund jetë Shqipëria, surpriza edhe në kaminatin e europian, por edhe emocionet e mbrëmjës së djeshme. Gjithësi pari, njësën për syrën shtybit, jemi dite premte, do të shënon në 13 të për vitin 2023. Vjojme gazetën panorama, zhvillimi kërësor, ka të bëjme taksën e pronës, taksa e pronës, zbardhet drafti, pagesat për shtëpi, truol dhe biznese. Detyrimi, Projekligi për taksën në bipasurin e paluaj që me i prezentuar në mojnë gusht nga Ministria Finansave dhe Ekonomis, pritet të rizë detyrimin e taksës së ndërtesës të kapartamente 18-50% dhe tek dyqanet dhe të delin 25% si pas shembojve të Ministrisë Finansave dhe Ekonomis për logaritjen e taksës sëre. Drafti ndryshon edhe metodologjin për logaritin e të shmimeve mësëtare për të gjitha kategoritë e pasurive të paluajqme, ku synohet të jafrohen vlerës të tregut. Në faqen 15, mund të letë më tepër. Majoranca rëzon komisionet edhimore, Lindita Nikola letë zonë njëftimin e bashës për përjashtimin e bardit. E reagimi deputeti demokrat, silje e pa precedent e krye parlamentares. Shqipëri që ki 3.0 në Euro Albania, kombëtarja një hap nga Europiani, Rama dhe Kurti, e shohin ndeshjen të ndarë. Kuvendi miraton me 101 vota rezolutën e përbashkët për Kosovën, para lajmërimi Kurtit, po inskenojnë sërishë sulme në veri. Shohin në foto që moment nga ndeshja Shqipëri që ki 3.0 dhe kryeministrat Rama dhe Kurti, në stadionin në Air Albania në mbrëmin e djeshme. Terrorizmi shëba në bështetje Izraelit Anthony Blinken për sekretari Amerikanë i shtetit zdo t'jeni kur vetëm. E reagimi privatizimi i buka, Ahmetaj po më bëjnë gjyqë popullor. Vendimi qeveria e këthen në qëndër arti, pse rezidense diktatorit është qoëtur vila nëmër 31. Rubrika dosier në ushtarakët që së tërvitëm grupin e luftëtarve palestines në Zalherë ishë oficeri zbardh historin e pa të vitit 71, pra 1971, e lezi mesajji që soli i dërguari i Arafatit. Edhe të kopinionet e ditës, dhe jemi së fundin nga Leonard Demi mund të zoni në një dit feste. Leonard Demi ishë ambazdoj Shqipërisë në NATO në një dit feste dhe është një shkrim që ka të bëj me sulmin e Hamasit në Izrael. Nga Valbona Zeneli, mund të zoni, near shoring në Balkanin përndimor, për të këthy rajonin në aset strategjik të bashkimit Europian. Mirë, të ishën gjitha shvillimet dhe materialet në fashin e partë gazetës Panorama, që do të thotë përfunduam të të përdishme, për të vijuar me gazetën në tema. Gazeta tema është e radhës. Në fotëm kërësor është Kryeministri Edi Rama në kuvendin e Republikës Shqipëris, seansa e mbajtur ditë në djeshme vësoj, pak në kjo fotëm nga seansa e mbajtur ditë në djeshme, se ditë pa që zhvillua seans parlamentare, të vërtetat e Edi Ramës, Kryeministri ju përgjigjet gjitha kuzave për Kosovën, për të vërtetat e Edi Ramës, më faqen tre mund të letë zoni. Më të evrë kam bajtë në felim gjatë dje në kuvend, Kryeministri Selam Sali, Spiropali Berishës, jet dhe lëngji, jo të radhtar, do më shumë për ti në së dheon, nokën para flamurit, ullësi manja, ku e gjenë gudzimin Saliu të më dritoj gishtin mua. Thua ju atyre në Prishtin, Edirama rëfen, qëfar i tha Bill Clinton, kokë më kokë, gjëtë takimit në Tiran, do ndovë si me Arafatin dhe palestinezët kutimet e ish funksionarit lartë që vojti 15 vjetë në Burellë, pasën Verit që s'më fliste dhe Mehmetit që shpërtheu për qafleshët në Tiran e gjokset e zbuluarët aktoreve, pinjolli i mbrapsht për i rugaci i hysni kapos, rubrika dosier vjenë si gjithë do ditë në fashet 10 11 taksa, vetëm taksa, nga 2026 për shtëpit do të paguat 50% më shumë taksë për dyqanet 25% më shumë. Antena brënda familjes mulit të regon si rama ingulli thikën pas shpine doktorit. Albin Kurti janë në synë tiranës për herë të dytë, qëfar silë bete jajre me Edi Ramën. Mirobazë bazë shkruan një rezolut dhe një qindë rezultate nga veton surojë më gledzoni, demokracia si siguri. Dhe Juval Noah Harari shkruan të meri Hamasit një mësim për politikanët populist. Mirë, të ishë zhvillimet e në gazetën tema, gjithë shka pasirojë në numërin në e kësajt për më të je, zhvendosimin në gazetën dita në këto momente. Andrejali kërësor në gazetën dita, edhe pësë është një gazetë politike, i dedikohet ekipit kombëtar të futbolit. Krenaria Kuqezi, pra, kërë shtilu kërësor në gazetën dita, Krenaria Kuqezi, në fotë janë futbolist të ekipit kombëtar duke festuar mjëllin prej gollave dhe treneri Silvinjo. Një ekipi jashtë zakonë shumë u shfaqë mbrëm në Tiranë, duke i dhuruar botës shqiptare, jo vetëm ose e sportive një gzim të merituar që në mungon të prej kohësh. Shqibria në poshti që kinë me shifra 3 me 0 dhe tashmi duen edhe vetëm 2 pikë në dy ndeshjit e mbedre për të siguruar edhe matematikisht kualifikimin në Europianin Gjermani 2024 me 2 pikë pa tjeder, po edhe me një pikë besoj në i farmë njëre gjërat janë në regull për të paktën për të kualifikuar në, në Gjermani me këtë situatë që jemi, ndo shtë të mirë të kualifikuar edhe si e para e grupit, por e nësishmë është që të shkojmë në kampionatin e Europian. Bashkimi Europian dhe Bajnska, pyetjet pa përgjigje dy javë pas sulmit terrorist në veritë Kosovës, dështimi i ndërmjetësimit. Analiza e ditës, geopolitika e zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe Ballkani. Hamas dhe raketa kemi edhe në Ballkan, janë letra të lexuesve në redaksionin e gazetës Dita. Kushtet e kontratës, spitalet dhe klinikat shëndetësia, vendet e lira të punës në Vlorë, në Elbasan dhe në Shkodër. Në alemi dhe një zhvillim të fundit, spiralja e dhunës që soli Hamasin. Kauze e Palestinës tashmë është një losur nga krimet brutalet Hamasit, por këto krime nuk japin të drejt Izraelit të vdes uri e fëmijet në Gaza. Fashen 18 mund të ledzoni më tepër e për detaj, pra se breketet dhe luftimeve mes Izraelit dhe Hamasit, që para shumë shkuan edhe në një javë lëpasën dhe gazetën dita, të ishin materialet në këtët përdiqme, krenaria ku që zim, dedikuar ekipit komtar, ishte kryo artikulli për zhvillimi kryesor. Esim në gazetën shqiptare, ndalemi në gazetën shqiptare në këto mende, materiali kryesor ka të bëj me fjallën e kryeministit Rama në kuvend, ditë në djeshme, ku është diskutuar veçanërisht dhe posaqërisht për Kosovën. Rama kritika kurtit, bën gjestet të brendshme për konsum elektoral. Akuza Kryeministrit Kosovës rezikon të mbasë mundësin që të bëj progres me Serbin, ku i miraton me konsensus rezolutën që dënon Serbët për aktin terrorist në Bajnsk, ku mbet i vrarë polici Afrim Bunjaku. Nga Gjorgjina Bami dhe Sasa ose Sasha Dragolio mund të lezoni sulmi në Kosovë vë në dyshim të ardhme në ndërmjëtësimi të bashkimit e Europian. Juval Noah Harari shkruan të meri Hamasit është gjithashtu një mësim për pasojët e populizmit. Në të kemë nësishëm pjesën të jetër të programit, diqka pasorës 8 e 10 minuta, të shojmë edhe më konkretisht, dhe opinionit dhe më absolutisht kanë qënë për qështjet e aktualitetit. Përsoja në parlament, rëzon hitimin parlamentar për konqenësionit në shëndetësi, pëdëja e cilëson një ekzekutim të pluralizmit. Nga zmend bardi, akti pa shembult, vot kundër në të përvajsuësit të në Komisionin e Reformës Zjedhore. Futbol, Shqipria me një këmë në Gjermani, mund të qekin dhe prek Europianin e vidit 2024. Kosova dhe Izraeli bashkë nga KIE, pra nga Asamblea e Këshillit e Europës, Shqipëria dënon ashtë për akte terroriste, jemi pranë popullit dhe shtetit të Izraelit. Etimet, për shtatën ambientin në afrështëpis për thalin e bimëve narkotike, arrestohet një vjeqari Operacioni i koduar fazat transportonin e migrantë palishëm nga vendet e treta drejt vendeve të bashkimit e Europian arrestohen nëntë persona. Dosir nga Fato Zveliu, Orhan Jegeni, unë gjeta trupin e Qemal Stafës më njësin e Pesmajt. Veprat nga Selman Rizat e Sabri Hamiti Akademi e Kosovës me botimet e një viti. E lëmpas edhe gazetën Shqiptare, me njërë zhvendosemi në, në Telegraf. sot të imi e premde dhe nga zetë në Telegraf për te i zhvillimeve kryesore është edhe suplementi për e në Shqiptare. Por së do të ndalemi në krye artikullin. E kemi në ekran me detaje, shohim konkretisht në Shqipri, lindën PPP, investitorët strategjik, patronazhistët, vetëm hekurudhët nuk rilindën. Hekurudhat shkojnë për skrap. i dikurshëm, kur hekurudhat realizonin nga dhe gjysmën e transportit të brendshëm me 8.5 milion ton madra dhe 13 milion të tarë në vit, është një histori e largët. Sot e kurudha shqiptare, jo vetëm që nuk rilindi me qeverisjen e rilindjes, por për kundrazi, shpal tenderin që nëzjerë në, në shqitje edhe shinat e trenit. Në njëftimin zyrtarë thuët se do të zhvillohet tender për shqitje në shinave, dhe skrapit hekur u në vlerën e 80 milion legve të vjetra pa të vëshë. Sot jemi i vetëmi vend në botë pa hekur u dhë. bashkjaku Veliaj vion turin në Kanada, takim me kërën ministrin e Otrantos, Ontarios, më djetë, gjithësësin, komunitetit shqiptar urlitëse mes dy vendeve mund të lezoni për takimit e zëllit veli në Kanada. Kuvendi Shqipëris miraton me 101 vota pro rezolutën për qështin e Kosovës si ja pikat që u para shtruan dhe reagimet e politikanve. Kërëministri Kosovës Albin Kurti, strukturat kriminalës serbe synojnë destabilizimin e vendit, institucionet kanë hetuar inskenime të sulmeve. Vjojmë me rubrikën politika e ditës, komplotin në zgjede dhe këllëgjës ja si po shkatrojë drejtësia, blofi i rilindjes, ja si mashtruon për inceneratorin e firit prej i dy vite shpajisjet janë në doganë deputet dhe ministrat përfshirë, dervishi plas bombën njohë kush është vrasësi i Santos. Profesor Hasbi Shehum, kush i shidi dosjet e naftës të kshelë. Analiza punojnësit e Ministrisë tonë energjitike shqitën dosjet, por nuk përja edhe mundësia që ato të jenë dhuruar nga zyrtarët e lartë të qeverisë, i dhuruar në dosjet e shpiragot dhe rajonit plashnik sqepur, por të gjitha projekte dhe studimet, Institutit Geologiki Aftës ka shpenzuar miliona i jatë dhënat faktike për situatën. Rubrika me zhvillime dhe qështje sociale, Minatorët protest para parlamentit më i lartë tensioni se pensioni. Ministri njështëri i mete, takime zyrtartë bankës botërorë dhe fondit monetarë në dërkomtarë në fokus reformatë mjekësi, komplikacionet serioze të nefropatisë diabetike, speciale ja dinastia miljardere në dërkomtarë i që kontrolonë botën. Beqet rapoj, kontributi vlorës në lanqë dhe qlirimi i sajë roli i profesor Petrit Radovicka në Hidrocentrale dhe Shqipëris. Frank Shkreli, ishtë dritori i vos për Eurozin Shkruan, të Nobel për pashe 2023 me moton Femra Jeta Liria. Pasaportat e arta, shpikja në favor të kriminelve, është opinioni nga Zef Preqim, ekspert ekonomie. Suplementi e pena shqiptare, speciale në pena shqiptare në nderim të 92 vjetorit të lindjes së dritro a Mark Simoni, njeri u i parë me liber në do të gjetja. Shtupani, Romani, Mëkati Justinës, Iluan Ramës, Spiron Hili, Pajtonët e Tiranës, Lazer Stani, historia shqiptare e gëzim ziles, Irma Kurti, Shpirti, një pupëllë, Një ndu të nduhe dedja mund të tri pik poetike, vullnet Mato, Dashuria mizore, Theodori Proko, pushteti i kancerozës, vaso papa i valigje vjetër, Petrit Ruka, lakimi i emri të sahim, moza Osmani, botën kam në skadër, syrsh, Valter Dauti Matroshkat, spase thanasi, flamadët mbilishen, E në pas mund të dhoni poezi nga Mimoza Qobo, Namik Selmani dhe Pror Hasani, Lulzime Malaj, Riza Qoto, Artemida Qyqja, Maksim Qolaku, El Piola Luka dhe Rudina Papajani. 16.30 janë faqet që pasirot suplementi për në Shqiptare, kush dëshiron që nga zënë telegraf të shkoj me njerë në këtë suplement, letrarë dhe kulturorë, me njerë për të hapi këtë gazetë në faqenë. 2016. Ne përfunduam edhe gazetën Telegraf, me e zhvillimit që shpasuron faqen e parë në këtë të përdiqme, me njerë kalojmë në një tjetër uh, të përdiqme që mërinë më në redaksi, është gazeta Sot. Shojmë uh, gazetën Sot, me zhvillimin uh, kryesor që e kemi, Ja detaj e tronditëse nga dosjet e ishtë sigurimit. Një deputet ka futur në burg vëlajnë e ti për ti marë gruan, si u vodhën në prokurori disketat që përmbanin informacione konfidenciale me lista politikanës që punonin si agent të u dëbës. Si mund të zbardhen dosjet e nzeta të i sigurimit të shtetit, që gjithë mendojnë se janë zhdukur, jetë shfarë tregon rasti i rustem gjatës shkërmoqet qeta anti-amerikane, bashat qertifikohet nga kuvendis, sekretari opozitës dhe shefi grupit partijës demokratike, parlamenti përja shtonë bardhin dhe rëzon kërkesat e berishës, alarmohet foltoria. Evi Kokalari, ja si i lirë meta groposi sa liberishën, asin në nëmëngi ish presidentit për të mbjetuar në politikë dhe politikan i vetëm që mund të rëzoj kreministrin Rama, ju të regoj skemen që do të ndishet. Në beta mi vjojmë gazetën sot, i ja skemen që kanë dikur shërbim dhe huaja me Ahmetajn, që të mos përfundon të si tahiri nga kërësënimet me jetë të karahja në ambjendet e airimit, deri në konfliktet me drejtorin, si unë goja ish ministrit, si dëshmitar kyç i aferave koruptive të qeveris. Rama përplaset me opozidën në parlament dhe Sulmon Kurtin, Kryeministri e krahason Kosovën me Palestinën, kërkon që Kfor të marrë kontrolin në veri dhe paralajmëron se do të takohet me Vučić sa herë të jetë nevoja. Thelot Sherri brenda foltorës Gjek Marka i kërkon partitë të re dhe i mbyll derën Berishës për çun kryeminist Tabaku distancohet nga Basha pas heshtjes disa mujore. KLSH demaskon Gerta Manastiliun nga tenderet e ilacet dhe dalaveret me biletet e avionve, i a ja batërdia e shkeljeve gjëtë kohës që drejton dhe Ministrinë e Shëndecisë zbardhet auditi i fundit. Gjahit Bushati për tetorin e librit duhet një plan i përgjithshëm nga Ministri e Kulturës që të ketë edhe me detyrim aktivitete në rrethe. Shqipria madhe në Iro Albania shparta allon që ki në 3-0 dhe firmos kualifikimin për në Gjermani 2024. Komente dhe analizat e ditës, Bujar Leska i shkruan ku vendi kra Kosovës, por Rama kra Vucic. Nga Gjon Neqaj, për buzje e popullit apo heshtja e fjalve. Rajon dhe bot, Beogradi këthe në nga Kina, NATO blindon kufirin Kosovë-Serbi. Stoltenberg jebë garanci dhe para lajmëron se janë gati për të ndërhyrë nëse vëqic për shkallzon situatën. Aktivizohet doktrina e fitore, së e Izraelite, e vendosin në zbatim kundër Hamasit planin e përgatidoj që nga viti 2005, një nga më aventurierët në botë. Shëbar del garant për Izraelin, Irani përgatit surprizën e cilët janë shtetet që mund futën në luft shumë shpes, zbulohet aljati i papritur i Joe Biden. Avionët luftara kinez kundra avionëve Amerikanë në zehen gjakrat në Tajvan, i japë se Xi Jinping mund të pushtoj ishullin më shpejt se sa pritej. Dhe së fundmi, kalojmë në panorama sport, shojmë zhvillimet sportive, ku jëthjesht dhe mundje me mathe, po gjithë shka është dhe përshundruar tek ekipi kombëtarë. Shqipria në bitë gjitha, Gjermani në prit. Ky është materiali kërësor, bra mënyra se si kjo për sportive pasiron fitoren e mbromjes djeshme dhe faktin që jemi një apo dy pikë largë e Europianit, kjo është një foto e futbolist dhe duke festuar me tifozët pas në deshjes zhvilluar djendaj qekve në Eri Albania. Pra edhe njërë Shqipria në bitë gjitha, Gjermani në prit. Ku që të hapin kratë drejtë e Europianit me Asani dhe Seferin, tani mjafton edhe një pik ndaj Moldavis. Moldavia është në e radhës, kemi dhe në tjetën dhe ishjëve farrojë, dy sfitat të mbetura. Analiza për ndeshjen nga Neptun Bajko ishtë të një një bravo Silvinjos i mundi qekët me zgjuarësi dhe gudzim. Vetë Silvinjo të një brazilian ka dekleruar fitore e madhe, por nuk ka mbaruar. Taulant Seferi, që shënojnë brëm dy gola nuk besonin, por tani do të më shohin në Gjermani. Pikantet policët se falin Lenjanin, babajt të brojës, i hapin dyherë qantën. Pra, Shqipëri, Republika Čeke, 3.0 më brëmën e djeshme në Eir Albania. Dardanët shkëllqenë rëshica, Kosova merë fitore në parë ndaj Andorës, po për fushatën kualifikuese. Partizani urges shehi akord me demat në skendel edhe një kroatë të nëndiret Italia, mësumje policisë Tonali dhe Zaniolo jetojnë për baste. Ishte gjithë qka dhe në panorama sport, dhe kjo ishte gjithë pasyre shtybit për ditën në e sotme, nëmëri kësaj të premte e për datën 13 e torë të vitit 2023.